Lajmi që Ralf Ragnik është kontaktuar nga drejtuesit e Bayern të Munich për të marrë detyrën e trajnerit sezonin arshëm, ka shtyrë tifozët e ekipit të hapi një peticion. Ata kërkojnë që Thomas Tuchel të qëndrojë për të respektuar kontratën që e mbante Bayern deri në 30 qershor të 2025-s. Nisma ka marrë më një herë mira mbështetje dhe publikimi në media ka tërhequr më shumë vëmendjen. Tuchel konfirmoi pak kohë më parë se do të ndërpres bashkëpunimin në fund të sezonit, por kualifikimi i ekipit në gjysmëfinalet e Champions League ka bërë që tifozët të ndryshojnë qendrim. Ata nuk duan trajner të një niveli më të ulët pasi Thomas Tuchel është fituesi Championsit me Chelsea në 2021-shin, ndërsa kandidatët nuk kanë një sukses të tillë në karrierë. Vendimin për të mbyllur në fund të këtij sezoni e mori fillimisht edhe Xavi Hernandez, por më vonë bëri hapapas, duke thënë se do të vijojë punën te Barcelona.